Getinjo tregon se kurs ka flirtuar me dikë. Lui prej mendjes, Getinjo gjatë një bisede me Artën ka thënë se ka shumë problem të flejë me dikë. Ai ka thënë se këtë gjëja ka thënë dhe Vivit. I thosha dhe Vivit, unë kur s'kam fjetur me dikë, lui prej mendjes, unë e kam problem zhurmën. Natën pa hiri me flit me dikë, me njerëz gjohem, e kam gjumën shumë të lehtë të shprehur a indër të tjera.